që antari Këshillit Ministrave dhe kryeministri është i detyruar të jetë i pranishëm në seancë dhe t'jap shpjegime. T'jap shpjegime para deputetëve, t'jap shpjegime para publikut për një çështje kaq të madhe, kaq të rëndësishme, që ka interes publik këtu dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që bazohet në dokumenta të drejtësisë amerikane, të cilat e përmendin atë me emër dhe me vjedhje. E cila ishte përgjigja e majorancës, nuk e pranoj. Nuk e pranoj me arsyetimin se u e zaurua seancën e kaluar, kur ju e dini fare mirë se cila ishte loja. Nuk përgjigje i Rama se është fshehur, do duhet përgjigje Elisa. E kuptoni fare mirë që kjo është tallje, është shkelje kushtetutës, është shkelje rregullores, është asgjësim i parlamentarizmit, i mjeteve që deputetët, ato të opozitës, kanë, që për çështje kaq të mëdha të interesit publik, t'ia bëjnë me dije publikut. Dhe ishte vetëm njëra. Kërkesa e dytë është një kërkesë bazuar në rregullore për pyetje dhe përgjigje që i kundrejtohen pikërisht atij, Edi Ramës. Ka 15 pyetje të shkruara nga deputetët opozitës, të cilët ja drejtojnë kryeministrit, të akuzuarit kryesor dhe të vetëm, dhe ka detyrimin, sipas rregullore, që të përgjigjet. Që të përgjigjet. Madje ka pasur edhe kohën t'i lexoj, t'i studioj, të mbledh prova, të mbledh fakte dhe të dalë para parlamentit të shqiptarëve, para shqiptarëve për të dhënë përgjigje. Nuk u pranua as kjo. Jo thash, është një lojë si e si për ta fshehur Ramën nga ca fakte, nga ca të vërteta, të cilat kanë dalë jo nga ne, jo nga opozita, kanë dalë nga drejtësia amerikane. A kishte dhe firma të falsifikuara në këto dokument kërkesa? Do ta them edhe atë. Së treti, ka një kërkesë për mocion i paraqitur dy seanca më parë. Është një nga instrumentat që deputetët e opozitës përdorin, një mocion i cili kërkonte që në këtë mocion, sipas rregullores, do duhet që secili nga deputetët të shprehet në kohën limit të vetë që ka 10 minuta, e shkruar në një shqipe të saktë, bazuar në rregullore, cili ishte qëndrimi i konferencës, i antarëve të majorancës. E para, kanë detyrimin që ta caktonin që në seancën më të parë të parlamentit, që është ajo javës së ardhshme, datës 16 shkurt. Jo, e shtyn. Nuk caktuan një datë me arsyetimin, me alibin, se nuk qenë kërkan edhe dy kryetarë të tjerë të grupeve parlamentare në fakt. Është konferenca ajo e cila përcakton për ata të cilët kanë paraqitur një kërkesë për mocion, të caktoj një seancë se kur do duhet të debatohet, pra kur duhet të shqyrtohet, është seanca e parë, ajo e datës 16 shkurt. Së dyti, lidhur me kohën, ishte shkruar qartësisht koha limit, koha limit e përcaktuar në rregullore, në neni 48 të pikën 1 të rregullores, thuhet, koha limit është 10 minuta. Çdo deputet, 140 deputet, në fakt 139 deputet, sepse ai i 140 Edi Rama është fshehur përfundimisht nga parlamenti, kanë të drejtën e tyre të flasin pikërisht për këtë çështje. E shtyn edhe këtë. Kishte edhe një tjetër kërkesë e katërta, që është ajo për komisionin hetimor. Një kërkesë e cila ka të gjitha elementët që ligji për komisionet hetimore, jurisprudenca e gjykatës kushtetuese, tradita e këtij parlamenti parashikon. Nën shkrimet 35 deputet të parlamentit kanë nënshkruar për ngritjen e komisionit hetimor. Së dyti, ka të përcaktuar objektin. Dhe objekti është pikërisht ai që dihet tashmë. Çështja e Rama me Garigol. Ka që thjesht, kështu njihet, jo vetëm në dokumenta zyrtar, por edhe në linguazhin politik. Së treti ka të përcaktuar kjo kërkesë edhe numrin e antarëve të komisionit hetimor, prej 15 antarësh, sipas rregullit që kryetari i takon opozitës ose grupit kërkues, shumicën e ka majoranca. Dhe së katërti ka të përcaktuar dhe afatin limit 4 mujor. E këtu pasaj ishte qesharake gjitha. Me qenë se na pas kërka disa iniciativa për të ndryshuar dhe përmirësuar ligjin për komisionet hetimore, pra deri sa të miratohet ky ligj, nëse do të miratohet, e shtyn miratimin e kërkesës për komision hetimor. E ky është asgjësim total
i njërit prej instrumentave më të rëndësishëm që opozita ka, komisionet hetimore. E pra, është bërë një lojë e cila kërkon të nxjerrë në dritë pikërisht atë kryeministin Edi Ramën, janë bërë gardë të gjithë, si e si ta shehin. Me alipira, me justifikime, me vendimarje antikushtetuese, me vendimarje kundër rregullores, me shkelje flagrante të ligjit për komisionet hetimore. Dhe nuk përbëndoj çudi në fakt, sepse tre seanca parlamentare pikërisht kanë dalë, po themi, nga normaliteti dhe i traditës së këtij parlamenti pikërisht për këtë gjë. Synimi i vetëm është fshehja e Edi Ramës. Edi Rama është nën kërkim, me sa duket. Jo, absolutisht jo. Kërkesa është nënshkruar me emër mbi emër të deputetëve, kushdo ka të drejtën, ka të dyrë. Atëherë kjo është një gjë që kushdo që ka pretendimin, ta vërtetoj pretendimin. Dokumentacioni i depozituar në shërbimet e kuvendit, i bërë publik, edhe i vendosur në dispozicion të konferences, është mëse i sakt, mëse korekt dhe mëse i rregullt për këdo. Do thash që ka vetëm një gjë. Si e si, ta fshehin Edi Ramën. Sepse çështjet, faktet janë kaq publike, janë tashmë të vërtetuara, kërkohet thjesht dhe vetëm një qëndrim që do duhet të mbajë kryeministri. Kur ju thash, e kam thënë herë tjera, heshtjen mund ta përdor vetëm kur je i akuzuar para prokurorisë. Por ndërkohë që je funksionari më i lartë i një republike, kryeministri i vendit, ke detyrimin që ti përgjigjesh gjithçkaje çfarë është e shkruar e zeza të bardhë në dokumente të drejtësisë amerikane. Kjo pra është gjithë qëndrimi që mbajt nga ana e konferencës. Ai bashkë ka thënë që edhe grupimi juaj rizikon të mos regjistrohet në zgjedhje. Mirë, dhe se kjo është një çështje që nuk i përket asaj se kjo është një çështje që nuk i përket asaj se çfarë është çështja më e rëndësishme që intereson dhe që ka interes të madh shqiptarët, që është pikërisht skandali i madh makroskopik Rama me Ganigal. Ju falenderoj.